Je ekstraduar në Itali në fund të muajt gusht Alket Hatia i dënuar nga apeli me vendim të formës së sëprerë me 20 vjetë burg për trafikim narkotikësh dhe veprat të tjera penale ka fituar lirin. Gjukat e apeli të Milano së rihapje dhe njëherë procesin gjyqësor pas kërkesës avokate së ti, Ilenja Mëhili. Vrënda fatëve ligjore u bankim në gjukat pas ekstradimit të ti në datën 31 gusht të këti viti. Si pas kodit të procedurës penale të Italisë, personat e ekstraduar kanë të drejt të rihapin procesin brënda fatit ligjor për e 30 ditëve, praktik që undoq kësa here edhe nga Alketatia. Në bas të vendimit të një mdhjet të cilin reportove e disponon, Gjukata Apelit të Milanos, shprejt sa Alketatia nuk ka marrë djeni për zhvillimin e gjyqit në Itali, periud në të cilin a i ka qënë duke vajtë urdenimi në Shqipëri. Në dokument thuet se vendimi i 20 prilë 2017 nuk ka qënë definitiv, pikërisht për shkak të mos pjesmares në proces në apel të Alket Hatis. Gjukata pranon kërkesën e parashitur nga Alket Hatia, lindur në berat në Shqipëri dhe deklaron se dënimi i dhe nga gjyqtari e tues i gjukatës e Milanos më 13.5.2008, i cili u bëzërtarisht i pare vokueshëm më 24.2017, nuk është bërë i formës e prerë ndaj Alket Hatis dhe nuk mund të ekzekutohet. Në vitin 2006, shkalla e pare dënoj hatin me 24 vjetë burge cila në atë ko shkoj në 30 vjetë për shkak të aplikimit maksimal të dënimit dhe me 20 vjetë pas ju aplikua gjukimi në shkurtuar e pranuar nga avokati i ti. Në vijim Italia i kërkonte të Shqipëris arrestimin e ti për efekt e ekstradimi, por arrestimi i vitit 2007 rezultoj në dënimin e ti me 10 vjetë e 6 muaj burg me gjukim të shkurtuar në Shqipëri dhe ekstradimi nuk u kryja. Gjatë kohës ishte në burg në Shqipëri, gjukata apelit të Milano s'ka marrë njoftim për dënimin dhe gjëndin e ti në qilin nga avokati. Me gjitha të në janar 2010, ati është njësur njoftim për djeni për gjygin, i cili ka ardhur 6 muaj me vones në Shqipëri. Si pas kodit të procedurës penale në Itali në momentin që personi është në burg, për të njëtën një qështje, gjyqi duhet të pezullohet ose të meret prokur me shkrim nga veti pandehuri që pranon të vjoj gjykimin. Në rastin e atis një gjetil nuk ka ndodhur nga veta i, por firmosur nga avokati pa pëlqimin e 50 vjeqarit. Në këto kushte, në rihapjen e procesit gjyqësor, gjukate apelit të Milano skalën të lirë atin, i cili pritet të kthejt në atë dhe brënda pak ditësh, duke përmbyllu përfundimisht një proces të gjatë beteja me gjyqësorin. Ndërko që e gjatë procesit në Italin, brojtja e ti kërkoj gjithashtu që të konsiderohet i shlyër dënimi, pasi si pas avokates, vendimi dhe nga gjukatat shqiptare për 10 vjetë i 6 muaj burg, është për të vepra penale dhe kjo ishte një prej argumenteve të kërkesës për i hapjet procesit.